e kam parë që është duke punu, po punon këngë të reja, një prej tyre të cilën e ka publikuar vetëm brëm dhe është bashkëpunim. Duaj që ti them përshëndetje, Stine. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, Stine, si e? Mirë faleminderit, mirë, ja, si në Tiranë. Si në Tiranë, koha me diellë? Apo... Po, sot mirë, shumë mirë, sot. Okej. Vazhdo më vera, akumë. Më vjen mirë, më lejo të uroj për këngën e re, të cilën e pash, që keni publiku në brëm? Faleminderit, po, në brëm është publiku. Do më thonë, kam qenë në ultim, ku kam marrë dhe kam parë atë postimet që ishin ndodhë. Se unë isha në Zvicër, do më thonë, vjen darkët, ku jam këthy, më kanë arë mesajtë shu nga vas tjetës, nga miqëtë dhe nga fansat dhe nga gjithë. Super, më vjen shumë mirë dhe uroj që të mbarë edhe të shkon mirë, të pëlqejet nga publiku. Na trego pak për këtë punën e bashkëpunimit me dy emrat e tjerë të cilët janë në këngë, se është vështirë me të binë ty me bo këngë. Amelia dhe Shori Pallari, do më thëmë ka ishte një eksperiment dhe një bashkëpunim që ndodhi shumë shpejt, po që rezultoi shumë në shumë frytë e brënda, sepse u pëlqy direkt, në më thëmë, që në dalin e parë kështë e këtë këtë pozitive dhe në vjenë mjetë shumë rëvjes. Gjirimet e gjitha këto ka kohë që jam përfundu, se po të dëgjoj pakës me ndërprirjen, do shta përshka këtë linjës. Po, linja të anë e kështë, se jemi pak lartë, po. Bashkëpunimi, pjesa e videoklipit dhe këngës që realizuan nga Max Production, videoklipit dhe kënga nga Alske Dhenja, erdhen kështu spontanisht edhe ndërthurën shumë bukur me atë pjesë. Edhe ke pjesa e tekstit që u realizu nga Saja, një pjesa ime nga unë, vetë unë. Dhe momentin që u realizu kënga erdi shumë natyrshëm, shumë bukur edhe ka shumë e thjeshtë, gjërat e bukura janë thjeshta. Edhe gjërat e thjeshta janë. A mund ta kemi një emër se cili është bashkëpunimi që të pëlqen personalisht më shumë ti që e ke bu deri sot? Po, gjithat bukura janë, këngët janë si gishtat dhe dorës, që si ndanë do, si gjithat... Së në gjithë përbohu veç pak të majsin gjithë. Nuk mund të... Oh, më i kustina. Mirë, sigurisht do të përpiqemi ndoshta që shpejt të marim edhe njëherë në linjë, me qenë se Stine po gjindet aktualisht në Tiranë, ndërkone i përshojmë edhe pamjet më të reja të videoklipit më të rritë të Stines dhe bashkëpunimit që në soli, dhe po ashtu duke të reguar edhe për mënyrën e përgaditjeve, ta që është një prej këngëve të cilën janë të knashur mjaftë shumë që gjitha palët për bashkëpunimin edhe për tekstin e gjithka e kam Stinën sërish. Mendove për, thash mos e ndërprejve linjën me qëllim për shkak pytjes. Jo, pa dashë, morë telefon. Jo, po përshka ka. A mendove për bashkëpunimin apo për e lëmë që gjitha? Bashkëpunimin janë gjitha të bukër, nuk dajdo. Nuk e ndajdo, se në drejdo. Ma thamë, do cilësoja, gjitha këngë që do cilësoja është këngë e bukër. Për dirë sa ka marë pjesë në atë bashkëpunim, ka ardhë, sepse dëshirë është aty nga për 7 zë. Zdo bashkëpunim ka dhe të vetëm, që që si mbajdo. Kuptoj. Për ndryshe, për posë kësaj këngë, kemi diçka tjetër të reja nga Stine që po punon, presim ndo një realizim tjetër? Jam në përfundim të albumit, tim, edhe duhet ta rikëthe dhe muzikën time për dashamirësit e mi, dhe të jem prezent në fonotekën shqiptare, pse jo. Oke, Stine, jemi në minutat e fundit kësaj, po do të presë kur të vishë në Kosovë, do të jeshe edhe këtu me mua në studio që të folim edhe më gjërësisht për gjitha. Nuk mundem pa të pytë pak, besoj i ke parë edhe ti edhe pse më the që ke qenë në Zvicër, kanë qarkulluar shumë në për këto mediat e shkruara, portale, TikToka, e këto shumë reagime për këngën qifti simpatik. Po. Në zhjithë njëre për gjithmonë, kujti dedikohet ajo këngë, Stine? Kënga është vërtet që është realizu shumë më përpara se sa... Para 7 vite, ko? Jo, shumë më përpara se të performojnë në këtë më gjithë. Shumë që ka, do më thënë, ka shumë vërtet aty brënda ke postime të Zvicër. Nga cila anë, Stine? Nga ana e bashkëshortës time, normalisht tjetër. Nga ana e bashkëshortës, kuptaj. Dhe ajo po ashtu... Po shumë gjëra të kuptë... Gjërat e studia shumë ndodhen që realizohen një moment saktuar dhe publikohen një moment saktuar tjetër. Dhe nuk është se gjdo këngë që bëhet, po publikohet në momentin që bëhet.
edhe për shkak të saj kanë qenë ato aludimet, po gjithse si kënga është e bukur. E vërtet shumë, ajo që ka kohë mësë shumë të rëndësi është që kënga është shumë e bukur edhe pas ka shumë viteve, dëgjuhet edhe pëlqejet e besat, ja dhe tash ne po flasim për të. Stine, të faleminderit shumë për kuon, s'po të marrë më ti për... Faleminderit edhe unë shumë. Miru pa fshim. Miru pa fshim. Ishim me Stinën, folëm për këngën e ti të fundit, por edhe për këto qarkullime se kujt po i dedikohet kjo kënga qifti simpatik. Ishte dashurës të ti që është përfolur, apo...